Një marsi tradicionalisht shënohet si dita ndërkombëtare e personave përdorues të karrocës. Këtë ditë simbolike e ka shënuar sot edhe shoqata Hendikos në Ferizaj. Enver Kosumi nga kjo shoqat ka theksuar rëndësinë e ndryshimit të infrastrukturës për këtë komunitet. Është e rëndësishme të theksohet se çdo person pavarësisht aftësive të tyre fizike apo mendore, kanë të drejtë themelore të lëvizjes së lirë. Kjo përfshin të drejtën për të shkuar diku, për të përdorur transportin publik dhe për të qenë pjesë e shoqërisë në mënyrë të barabartë me të tjerët. Ligjet dhe politikat duhet të përmirësohen për të siguruar që personat me aftësi kufizore kanë mundësi për të kënaqur këto të drejta. Në aspekt i rëndësishëm është çësja e infrastrukturës publike. Rrjeti i rrugëve, transporti publik dhe ambientet tjera publike duhet të jenë të përshtatshme për të lehtësuar lëvizjen e personave me aftësi të kufizuar. Kjo përfshin platformat e niveluar për transportin publik, të rrugë të përshtatshme për përdorues të karrocës dhe dizajn të përshtatshëm arkitektonik në ambientet publike. Mbi të gjitha, të drejtat e lëvizjes së lirë të personave me aftësi të kufizuar duhet të trajtohen si një çështje e rëndësishme dhe e pandashme për të ndërtuar një shoqëri të drejtë dhe të barabartë. Është detyrë e përbashkët e shoqërisë dhe institucioneve zbatuese të ligjeve të sigurojnë të drejtat e kësaj kategorie dhe individëve të janë të mbrojtur dhe të respektuar nga të gjithë. Nën kryetari i komunës Lulzim Aliu ka thënë se nuk janë të kënaqur me punën e tyre për këtë kategori. Na nuk jemi të kënaqur dhe nuk kemi asnjë arsye për mulavdu çka kemi bërë për juve. Kemi pasur takime të shumta, kemi marrë edhe punëtori. Çka duhet me bë një çevrisje për juve, çfarë kushte duhet me kriju, sa mjete duhet me da. Me në vetëm e kemi diskutuar që e kemi pas një takim, një plan veprimit, po unë kom konsideruar që megjithatë si plan i veprimit nuk është i mjaftueshëm, dhe më marr vesh se sa plan veprimit me shndrrun në strategji. Në strategji e cila i qëndron kohës, jo një strategji për jo një plan veprimit për 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet. Që prap me menu çka duhet me bon, po krejt ajo ideja më bon një strategji se çka duhet me bon një qeverisje lokale, së është më rëndësi kush është në qeverisje. Me pas në platformë, kur bon dokumentat e planifikimit, kur bon të budgjeti, me qenë një nëzitje ose një pamundësi e kryetarëve të komunave për mu arsyetu që se kanë ditë çka kur me vepru. Ndërsa në gjatë Hasani prindi një fëmije me aftësi të kufizuar, thot se ende shumë duhet punuar për të përmirësuar kushtet e jetesës për personat me aftësi të kufizuar, teksa thot se në vitet e fundit Kosova në nivel të përgjithshëm është më mirë se sa ka qenë. Në gjithë të takime cilat i kemi mojtë, e tash kemi pas shumë bërekja, rëspyne trotuara dhe spirina dhe më dhe që në këtë fush nuk kemi shka me shtu më tebre se gjitha i tha zoje, kështë që une inkurajej dhe mendoj që edhe ma tukje duhet vazhdo të japim vërejtje, të japim kritika, po sigurisht që edhe të vlerësojmë ata cilët jenë të në ndimu, jenë të në mështetë gjithë kohës. Si që tha dhe në kretare, na një kohë fillimisht së kemi pas asë ku më drejtu, asë ku më ukajt, asë ku më i adresu ato ankesat tonë, mirë po fatë barësisht situata në Kosovë ka ndryshu me vite, në vitet e pas luftës, po ne nuk e kemi situatën sigurisht më të mirën. Evropa dhe vend të prendimit kanë shku jazër, është largë. Unë e kom qenë një kohë me fëmijën tim, se jam prend i fëmijët me aftësitë kufizume, kom qenë edhe në Shtetë Bashkuara të Amerikës, edhe ku ju në shkuat jem ka thonë që ti je i bekum që e ki një fëmijë me aftësitë kufizume. Edhe e kom analizuat farbjërësimi pëse më kanë dhonë të për epitetë, mirë po më ndaj kërë e poshë situatën se qëfar privilegje kanë ajo kategorinë Shtetë Bashkuara të Amerikës me vërtet del që duhet me qenë të lavdume dhe të me njësën këtë faqashtja dhe duhet me punu dhe për të qashtjen e aftësisë kufizuar. Për të pranishmet u prezentua edhe një raport me të gjetura për qasjen e personave me aftësi të kufizuar.